e kuptoni fjallën, jesi vaj borshi. Vaj mirë. Do më thonë është për ofendime apo është për mirë? Qa ofendime për mirë? Për mirë. E shumë për mirë, vaj borshi, virgjina. Është vaj mirë, vaj special. Vaj borshi, vaj ulliri për nga borshi, si. Kur një djallë të thotje si vaj borshi, i thot i gota. Për mirë, për mirë, pra kuptohet. Për mirë? Për mirë, sa e mbajnë vajnë e borshit e mbajnë për mirë, pra ndaj. Ka në insisia e? Pa pra, e mbajnë për të mirë. Është vaj... Nështë a ekstra i virgjër, nështë a... Ah, do ke virgjëria, po, ekstra i virgjër. Ashtu është? Po, është mirë. Është cilësorë. Po, sigurisht pra. Sigurisht. Mas po duket të më përkesh, mirë është, vaj borë që vaj e mirë, di unë, pa, për qa kuptimi e ka të në quni, se di? Pa, pas këtë dalë për këtë gjërë të shio. Vaj, vaj o, natural, bio. Për mirë përkesh? Normal që për mirë. Po jo, me mirë është, vaj borë që zë... Vaj borë që të shmej mirë. Jo, jo, rëshqet si vaj. Mirë ka. Si në gjallë. Se mirë e ka, da ma. Po për mirë. A tjetër për mirë? Kur do? Vaj borsh. Në vaj ulliri. Ti e ekstra vjetë. Borsh. Nuk kuptojmë që. Vaj borsh. Kur për gjallë kopje si vaj. Ta blej gjithmonë vaj borsh. Borsh po. Si vaj. Ti mirë. Është për mirë apo keq? Kur i thua një femër je si vaj borsh. O, kështu mirë. O, për mirë. Për mirë? Po. Po s'ish vaj borsh, me që nga borsh. Po mos prospozohet për vajnë e ullirit me si. Po të morë që të fabrik, o gote mos... E që kreve për fare. Mos prospozohet për vajnë e ullirit. Si janë femër, po gote dhe vaj. Si janë gote dhe vaj. Si janë gote tu, a shush dhe vaj. E dhe shush dhe vaj. Gote janë të bukrë, të mrekulushe, të shishme, a shush dhe vaj. I shishëm edhe i bukrë, edhe të gjithë e kanë, gjithë vaj përshë. Po, e, edhe ta menëm, edhe du ta menëm, për du t'kene gjë tjetër. I shëndechëm, i shëndechëm, i shëndechëm, jash mazë i shëndechëm.